Në komponentet kryesore ose katër këto që duhet përmbushësh për të marrë një leje për armën. Është pasërtia e figurës, e personit. Që normalisht nuk zbatohet. Po, duke përfshirë. Prandaj po them se si thyhen këto për të marrë. Është pasërtia dhe dëshmia e penalitetit. Është një vërtetim nga psikiatri. Që ne e dim se si merr një vërtetim të psikiatri, okay. Vetëm shkon ai thu që më duhet një vërtetim, ai se s'ka gjë, nuk kam ndonjë punë të madhe për të bërë dhe ai konform atyre rregullave të fsheta i jep shpejt. Edhe të trajnimi, trajnimi që bëhet për një ditor, ta thjeshtojmë. Këto janë ato që ti... Shio, për armët e gjaute ka një javor me sa kuptova. Ndërsa përsa i përket për armët e tjera, armët e zjarë, sepse janë të ndara armë, të gjaute, sportive e tjera, për këto janë dyja, pra 15 ditë, për ndaj që ta kuptojnë. Por duhet parë që personat janë të angazhuar me punë, poligonet duan të hargjojnë sa më pak municion përshka këtë kostos e tjera e tjera. Nëse nuk monitorohen, edhe lejojmë abuzimet të tila, ka qytetarë që shkojnë e thonë e një armën e bë një dhe... Por ne s'pondalojmë edhe një gjithë të diskutuar.